Studimi më i fundit. Kjo është erza e cila qetson në sekond dhimbjen e kokës. Ja se për cilën erëz bëhet fjalë. Migrena prek mira njerëz në gjithë botën. Shafrani indis mund të jetë një mënyrë shumë efikase për të lehtësuar dhimbjen. Kjo erëz e cila ka qenë një përbërës kryesor në gatimet indiane dhe aziatike për mira vite me radhë, është shumë popullore vitet e fundit në të gjithë botën. Shafrani indis njihet për disa nga përfitimet shëndetësore si ulje rrezikut për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës apo për pastrimin e lëkurës. Kjo erëz është përdorur gjithashtu dhe për lehtësimin e dhimbjeve të kokës, duke qenë se përbërësi i saj aktiv, kurkuma, përmban efekte antiinflamatore dhe antioksiduese të forta. Shkencëtarët, mjekët dhe dietologët mendojnë se kjo erëz mund të shërbej dhe si një ilaç për lehtësimin ose parandalimin e dhimbjeve të caktuara nga migrena. Migrena, e karakterizuar nga dhimbje therse dhe pulsuese prek miliona njerëz në gjithë botën dhe është e vështirë për t'u trajtuar duke qenë se akoma nuk është zbuluar se çfarë e shkakton realisht të sëmundje. Ekspertët e dietologjisë treguan se shafrani indis dhe kurkumina kanë potencialin të parandalojnë këto dhimbje koke të tmerrshme.